të ndëruar shikues, jemi rikthyer në studio, vazhdojnë të qëndronin në transmetimin tonë të drejtë për drejtë së bashku me neve, tani radhën e ka personaliteti ditës dhe tema për ditën e sotme. Në fakt do flasim për poezinë, pra për të bukurën, për artin. E konkretisht ne dimë që dita e poezisë ka qenë qysh në muajin mars, por gjithmonë të flitet për poezinë, për të shkruarit, për shkrimet, për librin, gjithmonë është temë e bukur. E sidomos në këtë paradite për të kaluar së bashku me neve, ne kemi të ftuar në studio një poet të ri, për me cilin do flasim në lidhje me poezinë dhe njëkohësisht me veprimtarinë e tij edhe në sektorin civil. Është Naim Iljazi. Përshëndetje Naim dhe faleminderit që na ke nderuar. Përshëndetje dhe mirë se ju gjeta, është kënaqësi gjithmonë të jem në emisionin e juaj. Faleminderit shumë që je pjesë e emisionit tonë. Unë theksova pak më herët që dita e poezisë ka qenë qysh në muajin mars dhe tani jemi në qershor, por është bukur të flitet për poezinë. Çfarë në fakt paraqet poezia për juve? Domethënë, është art në vete dhe çfarë më tepër zhandri apo çfarë më tepër lloj për preferoni të shkruani? Poezia padyshim se është art në vete dhe është një ndër artet e para që e ka marrë në që është bërë në formën e shkruar. Kështu dhe janë përcjellë edhe historitë, janë përcjellë edhe informacionet deri në kohën e sodit. Poezia çdo herë përcjellet në një farë lloji emocioni dhe shprehet me një farë lloji emocioni. Nëse ka mungesë atij emocionit, është diçka e zbrazë dhe nuk e ndjen as lexuesi, po as edhe ai që interpreton ose që e lexon. Për mua poezia ka një mbler të rëndësishme, sidomos tek historiografia shqiptare, për shkak se ka luajtur një rol të rëndësishëm edhe gjatë periudhës së rilindjes, edhe gjatë periudhave të ndryshme ku shqiptarët kanë patur probleme, sidomos politike, kështu që për ne shqiptarët ka patur një rol të veçantë dhe duhet të shprehet vazhdimisht dhe t'ja kemi një farë lloj nderi poezisë, për shkak se na ka bërë më të ndërgjegjshëm dhe më pasionant ndaj disa çështjeve që kanë qenë thelpsore për çështjet tona. Po, kur jemi te çështja e poezive, domethënë që ju shkruani, nga motivoheni realisht, nga inspiroheni për të shkruar një poezi? Besoj, është spontane. Po, zakonisht janë poezi spontane, se nuk ka poezi të organizuar. Unë do të organizohem që ta shkruaj një poezi. Do dal të ndaj 5 minuta, 10 minuta, 15 minuta të kohës time dhe do ta shkruaj një poezi. Nuk është poezia diçka me alarme, kurdisur që do të ndaj një kohë edhe vetëm do të shkruaj edhe nuk bën. Poezia është diçka që të bje në tru, jo vetëm poezia, çfarë do lloj arti, është diçka që të bje në tru edhe të kërkon ta shprehësh në çfarë do lloj mënyre, në çfarë do lloj aspekti, merr telefonin, e kam shkruar disa herë, e shkruan në telefon, shkruan ndonjë letër kur je në ndonjë lokal, ndonjë kafe, merr kërkon nga kamarieri ndonjë letër, thua, ma jep një letër dhe një stilograf ta shkruaj se kam diçka në tru, edhe vjen spontanisht. Po ka tri çështje kur shkruan poezi. E para është ajo që e sheh. E dyta është ajo që e ndjen dhe e treta është ajo që e mendon. Nuk do të thonë se çdo gjë është reale, diçka është edhe fiktive, ajo dihet, për shkak se truri na punon të gjithëve. Ne nuk shkojmë në hën kur shprehemi se kam shkuar deri në hën. Është diçka fiktive, po diçka që e përpunon trurin. Dhe në këto tre segmentet krijohet një poezi. Përcjellja e ndjenjes, ajo që e mendon dhe ajo që e sheh. Po, do flasim pak edhe për shkrimin tuaj të parë. Ju kujtohet shkrimi i parë që e keni pasur? Me siguri në moshë shumë të re. Pasionin e poezisë kam pasur qysh fëmijë dhe kam shkruar që i vogël. E di se edhe në shkollë fillore kemi shkruar, por nuk më kujtohen ato sakt, po e di se për poezi më për të rritur ose se i rritur. Ka qenë kur kam konkuruar në një festival poetik në Tiranë dhe jam shpërblyer me çmim të parë. Ka qenë poezia ime e parë publike në një parloj mënyre edhe është botuar po në Tiranë. Përveç kësaj poezie, keni shkruar ndonjë libër, le të themi, apo ndonjë botim me poezitë tuaja? Kam patur botime të vjetra që kanë qenë më për fëmijë, por tani jam duke u përgatitur për një botim të ri. Besoj që ka një 2 vjet që merrem me këtë botimin edhe vazhdimisht e shtyj edhe pak. Se çdo herë kur merr diçka të botoj dhe duket se është diçka e zbrazët. Se ne kemi një problem, se jo çdo gjë që krijojmë mund ta futim tek poezitë. Se ndoshta shkruajmë shumë, ndoshta po, jo çdo poezi është tingëllon si duhet ose jo çdo poezi dëshirojmë ta botojmë. Se shoh disa herë ka disa entuziazmist që botojnë 10 poezi, 20 poezi, mbrenja 24 ore. U thush, ka e gjetën gjithat energji, gjithat inspirim.
Po, do, do më thënë, por jo zhokrim është, po, është poezi dhe duhet të kemi kujdes. Duhet të inspirojmë të rritë, duhet të inspirojmë moshat e reja, por jo të inkurajojmë për që gjo poezi të fusin të kbloku i poezive dhe të duke diçka si e jashtëzakonshme. Poezit bëhen rrallë dhe bëhen bukur dhe përcjellin emocion. Nëse mungon emocioni, atër është e zbrazur. Është e zbrazur, patjetër. Unë uroj që sa më shpejt të botosh dhe librin, të kesh atë mbështetjen e duhur nga kush duhet ta kesh dhe të botosh librin sepse vërtet do na e begatoje, le të themi, edhe vetë tetovan me shkrimtarë dhe me poetë të rinj, të cilët me vërtet, për të cilët me vërtet ne kemi nevojë. Do flasim pak edhe për çështjen e kompleksit të botimit të poezive. Tek ju kjo besoj nuk ekziston, por tek shumë të rinj ekziston. Kan shumë poezi, por jo që nuk i botojnë, por edhe nuk i lexojnë përpara të tjerëve nga ndrojtja se mbase kushtimisht mund të përqeshen apo të tallen apo nuk është elementi i duhur. Megjithëse unë nuk besoj që ka poezi ose shkrim jo të mirë, por mbi gjitha e kanë atë kompleksin, atë emocionin që friksohen kushtimisht dhe nuk kanë guximin që t'i botojnë. Pse ndodh realisht kjo? Pse mendoni që ndodh? E para është inkurajimi nga sistemi arsimor, nga profesorët, nga arsimtarët, nga sistemi edukativ. Mungon inkurajimi i të rinjve, i fëmijëve për botim të poezive, për shkruarjen e poezive. Për shkak se ne kemi ende një farloj sistemi komunist edhe në sistemin edukativ, po edhe në mentalitetin ton shoqëror. Jemi paksa komunist në shprehurin e ndjenjave. Dhe këtë tabu duhet ta thej. Edhe duhet sa më shumë të ri të inspirojmë që të fillojnë dhe të botojnë poezit e tyre, jo vetëm poezit, shkrimet, kritikat, tregimet, eset, çfarë do që shkruajnë, çfarë do që energjia që përcjellin. Për çfarë lloj ndihme që kanë, duhet të kontaktojnë njerëz, duhet të kenë nuk ka frikë. Nuk ka frikë pse shkruan. Nuk është idiot ai që shkruan. Më shumë idiot ai është ai që nuk shkruan. Ai që nuk ka asnjë farë lloj aftësie dhe mundohet që në një farë lloj mënyre të ironizoj dikë që shkruaj. Po besoj se nuk duhet të jemi me këto tabu, kemi bërë një periudhë të modernizimit tonë shoqëror dhe besoj se nuk duhet të kenë frikë, asnjë farë lloj frike, dhe ti publikojnë sa më shumë, sot është bota online dhe ka shumë çasje dhe shumë mënyra se si mund ti publikojnë, ka shumë kontakte, kështu që le të jetë rahat. Ka dhe shumë emisione që mund të vinë dhe të shprehin. Sa, e jeni ju një ndër emocione, po. Sigurisht. Do flasim në fakt pak edhe për çështjen e mbresave. Për shembull, ndajmë çfarë të bën për veti tek një poezi, le të themi ndonjë shkrimtari apo shkrimtareje, një poezi që ndoshta e ka shkruar ndonjë poet i ri. Domethënë, cila është ajo formula që do të kushtimisht të dashurohesh tek ajo poezi, që ato elemente që do të bënin për vete, që të pëlqente? Po. E them e përsëritur që disa herë është e para emocioni, përcjellja e emocionit. Nëse poezia është e zbrazët, atër nuk përcjellet tek lexuesi emocioni. Dhe unë kur marr lexoj, nëse nuk e ndjej përcjelljen e emocionit që ka dash ta thot një shkrimtar, po një poet, atër ndjej edhe unë i zbrazët. E dyta është mënyra e stilit poetik, si është shkruar poezia. Një ndër shkrimtarët më të mëdhej që çdo herë kur e logjikojmë na duket shumë i madh edhe sot, është Migjeni. Por Migjeni karrierën e vetë e mbaroi në 27 vjet. Edhe sot kur shkruaj, domethënë nuk mund ta krahasojmë veten me Migjenin për shkak se ai i thej të gjithë barierat e poezisë shqipe. Krijoi stilin e vet, krijoi shkollën e vet të poetike, që ende nuk ka ndonjë poet tjetër që ka krijuar një parloj shkolle poetike tek shitë në moshën 27 deri në moshën 27 vjeçare, është një ndër poetët më të mëdhej që kanë pasur shqiptarët. Edhe për fat keq, kjo është si kritik deri tek lexuesit, ne shumë pak vlerësojmë shkrimtarët shqiptar. Shkrimtarët shqiptar kanë një parloj rëndësie të veçantë, dhe për mua poezia, shkrimi dhe poezia shqipe është një ndër shkrimet më të rëndësishme, është një ndër artet më të rëndësishme, jo vetëm tek shqiptarët. Për shkak se ka ritëm, ka veçanti, ka shumë shkrime interesante. Dhe një bojkot që ja bëjmë shkrimtarëve shqiptarë është shumë keq, është shumë për të ardhur keq. Sidomos shkrimtarëve të ri, modern shqiptar. Nuk i njohim shkrimtarët tan kush janë. Shumë pak dim për Ismail Kadaren, shumë pak dim për Dritëro Agollin, shumë pak për Fatos Arapin, shumë pak dim për shkrimtarët shqiptar. Por janë vërtet yje, janë yje që rrallë lexojnë në qiell.
Por sa mendoni që shoqëria jonë, le të themi, këto poet të ri mbështeti për krahën, sa realizon aktivitete, evente, manifestime? Kam përshtypjen për poetët më të vjetër, për shkrimtarët më të vjetër, ato realizohen, por flas për poetët e ri, sepse duhet një mbështetje e tillë. Poezia nuk mbështetet jo vetëm tek të rit, po edhe te shkrimtarët e vjetër. Ka organizime të mbrendshme ndër njerëzish që mundohen ta kuptojnë artin apo poezinë apo ndër poetësh, por nuk ka organizime të mirëfillta ku qytetarët të marrin pjesë dhe të ndjejnë, sidomos tek shqiptarët në Maqedoni, nuk ka ku qytetarët të marrin pjesë, nuk ka organizime pozitive ku shoqëria do jetë pjesë direkte në për këto evente. Për shkak se edhe nuk ka shumë lexues. Derisa nuk ka shumë lexues, nuk mund të ketë edhe audiencë të madhe poetike. Pastaj është edhe ky bloku kontravers mes të rinjve dhe të vjetrëve, stilet e reja dhe stilet e vjetra, mentaliteti i të rinjve dhe mentaliteti i vjetrëve. Unë kam marrë pjesë, falë që e them, kam marrë pjesë në një organizim poetik diku, nuk ja përmendi emrin, dhe ishe një përzirje mes poetëve të ri dhe mes poetëve të vjetër, dhe kur i shifsh ato poetët e vjetër, shkrimtarët e vjetër, shumë pak inkurajonin të ri. Ej, është turp të them, po ju dhimshin durët t'japin duar të rokitje. Rinin të shtangur, nuk lëviznin, sikur nuk e di, janë zoti i qiellit edhe tokës edhe nuk guxojnë të inkurajojnë diçka tjetër, po edhe zoti që është një qiell inkurajon njerëzit. E leje më një poet. Po. Kështu që për mua edhe kjo është si kritik që edhe poetët e vjetër, shkrimtarët e vjetër duhet të mbështesin shkrimtarët e rinj. Duhet të mbështesin. Duhet të edukojnë, duhet të japin një parloj energjie, një parloj frymë. Për shkak se në një sistem të mbyllur ku çdo kush të mbyll, edhe nuk e ku ta nxjerrësh atë energji. Po, përveç çështjes së shkrimeve, zakonisht këtë e hasim edhe në emisionet tona, më njëherë vërehet si për shembull si puna jote që ke një oratori të mrekullueshme, dhe kjo vërtetohet që jo vetëm që shkruani, por edhe që lexoni shumë. Por kjo është një problematikë shumë e madhe për qytetarët realisht apo për të rritë zakonisht në shoqërinë tonë. Jeni i mendimit që lexojnë të rritë tonë apo teknologjia sa do pak është një sfidë për këtë çështje? Teknologjia është sfidë dhe të rinjt lexojnë. Nuk do të thotë se të rinjt nuk lexojnë, por varet se çfarë lexojnë. Teknologjia në disa aspekte ka si pjesën pozitive dhe pjesën negative të saj. Sot njerëzit më shumë merren me fake news ose me lloje të ndryshme informacioni të panevojshme që ngarkojnë trurin me kote kot gjërash dhe nuk marrin të lexojnë diçka që ka nevojë ku ka çasje shumë atë lehtë. Teknologjia ta mundson. Mund shumë lehtë që një libër të marrësh në telefon dhe gjatë periudhës që nuk ke çfarë bën të lexosh 3-4 faqe, lezoj 3-4 faqe, mos u merë të lezosh kote kot gjëra se qëfar ka bërë, nuk e di qëfar, me qëfar ka bërë, me ku i di qëfar. Nuk e di, është një lodhje truri edhe për këtë arsye edhe kjo lodhje truri të bën që të rinë të jenë një parloj mënyre edhe më depresiv në jetën e përdiqme. Pa. Në fakt, janë këto lezimet online, por unë e kisha fjallën në librin tradicional, për shembul. E ka të njësin e vetë ajo fleta e bardhë, ato shkruajnë të zeza, apo vetëm ajo prekja një libri, e ka të njësin dhe atë emocionin e vetë. Unë mendoj që kjo më mungonë sa të pak të këtë rritë tanë. Unë jam fanatik i librit edhe libri tradicional, të marë librin dhe të prej. Nuk e kam shumë problem të lezoj online, edhe shumë alem një të lezoj me libr, është aroma, është mënyra, është. Edhe vetë leximi i librit është një lloj arti. Sigurisht, po. Edhe nëse të mungon ai lloj arti, ai lloj aftësie, edhe nuk mund të lexosh. Po, e kisha fjalën se ka çështje të ndryshme sot të leximit, edhe të rit lexojnë ose nuk lexojnë. Po thjesht nuk lexojnë ato gjëra që duhet lexojnë. Do kalëm të rinë një fushë krejtësisht tjetër, Naim. Përveç shkrimeve, përveç lezimit, do doja pak të flasim edhe për aktivitetet tuaja në fushën organizatave jo qeveritare apo sektorit civil. Mund të flasish pak për këtë veprimtarinë tënde? Po, pjesë e sektorit civil, kam qenë edhe aty, kam qenë si fëmi, së parjer kur jam inkuadruar në sektorin civil, kam qenë diku klase 5, tek zonja Gzime e Harajdinaj, tek qendra për fëmi, qendra e pionerve asaj kohë. Pastaj edhe duke u rritur edhe duke ndryshuar edhe sektore, duke punuar edhe vetë në sektorin civil, duke menaxhuar disa pjesë sektoreve, kam punuar për organizata të mëdhaja që janë
në Maqedoni, ka një periudhë të gjatë, do më thënë, diku tek një vjet, që nuk merrem me sektorin civil, për shkak se humbi gjitha i pasion dhe energji e një sektori progresiv që ishte brenda në Maqedoni. Ishte i vetëm sektor progresiv, në fakt, Maqedoni, përveç mediumeve që bën të vetër. Kur dilim në protesta, nuk dilim që sektori civil të partizohet i gjithë sektori. Dhe për fat të keq, pas një apo dy vjetë, i gjithë sektori u partizua edhe më keq se sa në periudhën e mehershme të qeverisë mehershme. Edhe kjo e bëri që të largohem nga sektori civil. Unë sot mbështes sektorin civil, përkra shumë iniciativa që dalin, sidomos që kanë të bëjnë me aspektin kulturor, organizojmë shumë iniciativa, por nuk dua të jem pjesë e drejt për drejt, derisa nuk shoh një pastrim, një katarsis të sektorit civil. Nuk mund gjithë kemi pjesë e qeverive. Duhet pakës të merremi me çështjet sociale, me çështjen shoqërore, me shoqërinë tonë. Derisa pretendojmë çdo sektor të gjë që ta partizojmë atëherë, nuk është diçka pozitive. Tjetër muhabet është ai. Po, cila do të ishte ndaj, le të themi, ajo porosia ose ajo këshilla për të gjithë ata shkrimtarë të ri, po njëkohësisht edhe për ata shkrimtarë më të vjetër që duhet i përkrahin shkrimtarët e ri, poetët e ri që ti mbështesin ato, çfarë do i kishe, le të themi, porositur? Porosia ime e parë është që të lexojmë sa më shumë. Leximi nuk bën dëm. Nuk dëmton askënd, edhe nuk e ka dëmtuar askënd deri sot leximi. Përkundrazi, të shon aftësit tua, të shon aftësit komunikative, të shon aftësit e mendimit, të bën më pozitiv, të jep energji pozitive, që do me thënë në këtë shoqëri ku ka shumë negativitet, është diçka shumë pozitive. E dyta, që e përmenda edhe më herët, të lexohen shkrimtarë shqiptar. Kemi shumë shkrimtarë shqiptar. Janë të mrekullueshëm. Jam fanatik i shkrimtarëve shqiptar. Për mua letërsia shqipe është mund ta krahasosh me letërsinë ruse, mund ta krahasosh me letërsinë polake ose franceze. Është një ndër letërsitë që nuk e di, është mrekullin vete. Edhe aq jemi ignorant ndaj letërsisë shqipe, unë jam i sigurt se 80% nuk i njohim shkrimtarët e ri shqiptar. Po kemi romane të mrekullueshme, kemi poet mrekullueshëm ku se di, është turp që mos i di. Është jashtë atij snobizmi se të lexohet ditë në një autori i huaj dhe je shumë pozitiv dhe in mrenda kohës. Je in edhe kur lexon poezi edhe shkrime edhe romane të autorëve shqiptar. Edhe e treta është që ka të bëjë me leximin. Kemi kujdes kur sugjerojmë, kur japim informacione. Për shkak se ne nuk kemi edukat në ledzim. Derisa nuk kemi edukat në ledzim, mund të ndikojmë negativisht edhe kur sugjerojmë libra. Duhet jemi shumë të thjesht. Nëse nuk kemi guxim të sugjerojmë, nuk mund të themi se çdo libër është i mrekullueshëm, se mbaret ajo nga lexuesi, nga stili që don të lexoj. Për mua, shembull, nuk më pëlqejnë libra depresiv. Pa. Ose që kanë të bëjnë shumë me sistemin komunist. Nuk më pëlqejnë dhe nuk i lexoj. Kush do të që ta kishe shkruar, pak rëndësi ka. Është stil leximi që më pengon. Edhe kur sugjerojmë dikush për lexim, duhet të sugjerojmë diçka që është më e lehtë, sidomos tek lexuesit e parë, se është lexuesit e parë e kanë probleme edhe me sistemin arsimor, kur marrin klasë 8 lexon një libër që është shumë kompleks për ata. Por duhet jemi më të butë edhe duhet jemi me gjëra më të lehta. Ndoshta edhe me tërgim, edhe me eseja, me gjëra më të thjeshta, hapat e para të leximit i kenë. Jo me diçka që nuk e di, diçka që do ta rëndoj trurin dhe do të lexoj 2-3 faqe dhe do ta lëj librin dhe do nuk do të lexoj më asnjëherë. Nuk do të lexoj më asnjëherë për shkak se është krijuar një lloj imponimi tek ai që leximi qen ka diçka që zbën. Dhe nuk durohet. Kështu që kemi më të butë në sugjerimin e librave. Do të thonë këto janë tre këshillat e mia për shumë falënderit Naim, unë të falenderoj shumë që ndave nga koha e ditës për të qenë në emisionin tonë, uroj që së shpejti të ta kemi në duar dhe librin tënë, të kemi sërish në emision. Ishte kënaqësi e ime dhe është gjithmonë kënaqësi të jem pjesë e emisionit tuaj. Faleminderit. Nderuar shikues, ishte kjo pjesa me të ftuarin e ditës për sot, ku kemi diskutuar për poezinë, për shkrimet, për leximin dhe për librin. Ju vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me ne, do të bëjmë këtu shkëputje në radhës publicitare.